Njeriu mund të bëhet rob i fotove. Dhe sa shumë është përhapur sot kjo dukuri. Madje dietarët kanë folur herët për këtë lloj dukurie. Imam Ibn Qayyim në librin e tij Ighathatul Lahfan, se njeriu me të vërtetë mund të bëhet rob i pamjeve apo i fotove, i fotografive të sotshme. Herë kur dikush e ka ves dhe vazhdimisht ndjek fotot e femrave, apo femrat ndjekin fotot e meshkujve, njeriu mund bëhet rob i kësaj fotoje. Pse? Sepse zemra e tij nuk është e lidhur, nuk i mbështetet krijuesit të vet, furnizuesit të vet, subhanahu wa taala. Por e ka zemrën e tij, e ka të lidhur pikërisht me këto pjesë të dynjas, me fotot, me makinën, me pronën e tij, me mbledhjen e pasurisë. Pas thot ai alayhi salatu wassalam, duke bërë dua ndaj këtyre personave, ta'isa wa intakas, janë shkatruar apo i shkatruar qoftë. Wa idha shika falan taqash, dhe nëse i futet dhe gjembi, pra ka dhënë shembull, askush nuk e ndihmon atë, sepse saktimi i Allahut, Allahu ka zbritur ligjin e tij universal duke lënë në balë të person. Ai personi i cili e lidh zemrën me krijesën, Allahu e la të braktisë.